Mirëmbrëma shikues të nderuar, jemi sërish bashkë në këtë përmbledhje informative të orës 19:30 minuta. Kryesia e Partisë Demokratike u mblodh sot, ndërsa u bashkua virtualisht edhe kryetari i saj Sali Berisha. Më tepër detaje do të na sjellë nëpërmjet lidhjes së drejtë për drejtë gazetari Anisa Kadesha. Anisa, mirëmbrëma. Çfarë u diskutua në këtë mbledhje dhe cilat ishin konkluzionet? Mirëmbrëma. Në këtë mbledhje, pak minuta më parë, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Flamur Noka, prezantoi listën e drejtuesve politik të qarqeve të Partisë Demokratike, të cilët do të udhëheqin fushatën zgjedhore për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Sipas listës të propozuar nga zoti Flamur Noka, listë e cila në këto momente po diskutohet në mbledhje me dyert të mbyllura të kryesisë së Partisë Demokratike, Luciano Bolçi do të jetë drejtues politik i qarkut të Shkodrës, Ervin Saliani i Elbasanit, Gazmen Bardhi Fier, Agron Gjekmarkaj i Lezhës, Xhelal Mziu i Dibrës, Flamur Hoxha i Kuksit, Ivi Kaso do t'i drejtues politik i Korçës, Eno Bozdo i Beratit, Bujar Leskaj i Vlorës, Tritan Sheu i Gjirokastrës, Oert Bylykbashi i Durrësit, ndërsa në Tirana i është besuar Belind të Këlliçit. Për shkak të izolimit të zotit Berisha, kryesia mori vendim që fushata në teren të ndiqet në cilësinë e koordinatorit të përgjithshëm në të gjithë vendin nga sekretari i përgjithshëm Flamur Noka, sikundër nga kryetari i Këshillit Kombëtar zoti Edi Paloka. Në fakt, në fjalën e tij zoti Berisha theksoi se kandidatët për deputet në fakt do t'i nënshtrohen procesit të primareve bazuar në statutin e kuvendit e jashtëzakonshëm të miratuar nga demokratët, pra pikërisht në kuvendin e 11 dhjetorit. Megjithatë, kjo është një mbledhje që pritet në fakt të ketë dhe debate pasi mbështetësit e hershëm të zotit Berisha, mbështetësit e hershëm referohen pikërisht datës 9 shtator, kohë dhe kur nisi konflikti dhe përçarja e madhe e demokratëve, ka një lloj qefmbetje për pjesën e madhe të tortës, po ta quaj kështu, që ka marrë Gazmen Bardhi dhe mbështetësit e tij. Ata nuk pajtohen me idenë që Partia Demokratike, pra deputetët e arshëm të ndahen në parlament, pra në një shumicë 50% të mbështetës së Berishës dhe 50% të Gazmen të Bardhit. Ndërkohë përfitues direkt që do të hyjë në listën e deputetëve krahas drejtuesve politik pra të qarqeve që do të jenë automatikisht dhe deputet sepse do të jenë të parët në listën e deputetëve të qarqeve që do të drejtojnë, do të jenë përfitues edhe Albana Voshi, e cila është drejtuese e forumit të gruas së Partisë Demokratike, sikundër Besar Xhaferi që është drejtuesi i forumit rinor të Partisë Demokratike. Gjithashtu, krahas këtij procesi shumë të rëndësishëm për Partinë Demokratike, sot po diskutohet edhe për nisjen e një aksioni politik pa kthim. Sipas zotit Berisha, Partia Demokratike vërtet ka vështirësitë e saj, por ajo duhet të mobilizohet për të nisur që këtë vjesht një lëvizje pa kthim sipas tij për të përmbushur një kërkesë kryesore për të hyrë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, sikundër është ajo e krijimit të një qeverie teknike. Vetëm një qeveri teknike për kryetarin e Partisë Demokratike është garancia që jepet opozitës që zgjedhjet e ardhshme parlamentare nuk do të vidhen sipas tij, pra nuk do të cënohet institucioni i votës së lirë. Anisa, ne ndoqëm edhe drejt për drejt fjalën e zotit Berisha dhe e tha e cilësoi ndër të tjera se kauza në këto muaj do të jenë zgjedhjet e lira, por edhe organizimi apo bashkimi të gjithë demokratëve për të dhënë secili kontributin e tij për të arritur këtë qëllim është i domosdoshëm dhe protestat janë artikuluar disa herë. A dhanë një datë zyrtar të Partisë Demokratike se kur do të nisin këto protesta? Në fakt nuk e përcaktuan datën, u theksua se data kur do të nisë jo protest, nuk e quajtën tamam protest, preferuan ta quajnë një lëvizje, do të përcaktohet kjo datë pra në mbledhjen e ardhshme të kryesisë, por ndoshta edhe në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, i cili pritet të mblidhet ditën e premte në orën 18 këtu në selinë e Partisë Demokratike. Por në kuadër të bashkimit sikundër dhe ju e përmendët, sot paradite sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka ka bërë një udhëzim drejt degëve të Partisë Demokratike ku i kërkon bashkim me ata drejtues të Partisë Demokratike në kohën që ajo drejtohet nga Lulzim Basha, një struktura të cilat Flamur Noka i ka konsideruar struktura paralele. Sipas udhëzimit të Flamur Nokës, këta ish drejtues pra të Partisë Demokratike të Bashës do të jenë automatikisht pjesë e strukturave duke mbajtur pozicionet e tyre, ndoshta nën kryetar në degën ku aderojnë direkt antar kryesie, por dhe direkt drejtues të grup seksioneve të caktuara.
Mira, Nisa, faleminderit për këtë raportim.